Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Marina Vjollca po poston gjithnjë herë më rrallë foto në rrjetet sociale dhe kjo është bërë shkak që ndjekësit ta aludojnë lloj-lloj gjërash. Në një foto të publikuar para pak kohësh, ajo ka shkruar: "Më mori malli për të gjithë ju." Dhe më njëherë ndjekësit kanë vërshuar në komente dhe më njëherë kanë nxitur ndyshimet se moderatorja mund të jetë shtatzën. Marina ka fotografuar vetëm portretin dhe mban veshur një bluzë të gjerë, që me siguri ky detaj ka bërë që ndjekësit të mendojnë se bukurosha e ekranit është në pritje të ëmbël. Ajo që shtoi dyshimet ishte postimi i saj në Instagram, ku Marina ka falendëruar Zotin duke mos zbuluar arsyen. "Faleminderit Zot për gjithçka," ka shkruar moderatorja shqiptare. E po si sot dhe populli, ku ka zë, nuk është pa gjë, dhe duke se këto fjallë që qarkullojnë lartë e poshtë janë të vërteta. Si pas burimit të prive pikal, qifti do të bekohet me një bëbushe vajzë dhe Marina aktualisht është në muajnë e 4 të 7 zanisë.